Dhjetra familje në veri të Shqipërisë vazhdojnë të qëndrojnë të ngujuara brenda shtëpive të tyre për shkak të rrezikimit të jetës nga gjakmarrja. Mes të ngujuarve ka edhe një numër jo të vogël fëmijësh, të cilët nuk mund të ndjekin dhe shkollën. Gjatë 20 viteve të fundit, strukturat shtetërore kanë ndërmarrë her pas here nisma të ndryshme, por pa mundur të ndalojnë këtë plak të rënd të shoqërisë shqiptare. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo përgatiti reportazhin. Fenomeni i gjakmarrjes dhe i ngujimit vazhdojnë të jenë të pranishme në veri të Shqipërisë, duke marrë jetë njerëzish dhe duke shkatëruar shumë të tjera. Kjo është banesa e familjes së Marijës 17 vjeçare, e cila u vra rreth 2 vite më parë së bashku me gjyshin e saj në Dukagjin. Që prej asaj periudhe, pjesëtarët e kësaj familje vazhdojnë të jenë të ngujuar. Tragjedia nisi në vitin 2010 pas një vrasje për të cilën u fajsua familja Qukaj. Një vit më pas, ajo u shoqërua me vrasjen e Marijës 17 vjeçare dhe gjyshit të saj, ngjarje kjo e ndodhur në fshatin Kirë të Dukagjinit. Nëna Marijës, shaqe Qukaj, thotë se nuk kanë dieni për autorët e vrasjes, ndaj ata janë të detyruar të ngujohen nga frika e gjakmarrjes. Shumë vështirë, shumë vështirë. E kaloj me mërzi, me probleme, me frikë. Se një vajzë 17 vjeçare më vëra për gjakmarrje është kenëran. Është vërarë edhe nuk e di mas se kush ka vëra. Edhe janë është vëra me gjyshin e vetë. Ajo ka dalë në Dukagjin. Per 10 ditë edhe të i prashit e kanë vëra. Me gjyshin në të i prashit e nërë. Edhe qa dite se të nuk dim gjanë si sen se qa ko në ullë vërse në kanë prudik në shpi. Nëna Marijës 17 vjeçare ka dhe 4 fëmijë të tjerë për të cilët ajo thotë se ndjehet e friksuar pasi jeta atyre rrezikohet çdo ditë. Sa kanë mujtë në kanë një mujtë të gjithë, kjo në gjyshja vjene bënë mësim për mazit e fëmijëve, së në kam vajzën në shkollë dhe nuk ka qaj se kam frikë. Të... Se kur të vrasin një 17 vjeqare edhe kjo, afer është edhe lanë shpi, kurse dy djelë më uqat i qaj ma pak në shkullë. I qaj ka e herën sa më zëmë harru mësimit, po vjen gjyshi edhe u bënë mësim. Marcela është tashmë vajza male familjes Qukaj. Mes lotësh ajo kujton motrën e saj Marijën 17 vjeqare, ndërkohë që ndjehet e friksuar edhe për jetën e saj. Kam shumë frikë me dalë, se më kanë vra motrën edhe... Mjenin gujena në guju mren, me dalë me shoqet, me shokt, për me është duket, me kënë të lirëshëm, me nalën të lirëshëm, një me kënë guju me ta në kohen. Ngujimi prej më shumë se 2 vitesh, po lëgjurëm edhe në jetën e vëllau të saj 12 vjeqar Marianit, edhe i në djetë i friksuar, ndërko që apelon për një jetë tjetër. Po kështë dashtë të dalë, me lujtë, si shokt. Por pjestaret e familjes Qukaj nuk janë të vetmi që jetojnë të ngujuar mbrënda mureve të shpis me friken e gjakmarjes. Si pas të lënave zyrtare, që nga vitin 1998 deri në vitin 2012, ka ndollur 222 vrasje për gjakmarje, ndërko që gjëndet në ngujuar në të gjithë Shqiprin 67 familje, 28 prej cilave në qarkun e Shkodrës. Por këto të lëna duken mjaft të vogla për para atyre që ofrojnë nga terreni shoqatat jo qeveritare. Në periferi të qytetit të Shkodrës jeton përparimi 10 vjeçar, i cili ka lindur gjatë kohës që familja e tij qëndronte ngujuar nga frika e gjakmarrjes. Familja ime ka nis prej gjakmarrjes që është në vitin 2000. Unë kam lindur ngujum që është në vitin 2003. Në shpinë tonë na ngujum 11 vjet. Vetëm prej nans, motors dhe gjyshes së hallës dalin. Përparimi e përjeton me dhëmbje dhe trishtim gjithçka që i ka ndodhur familjes së tij. Në kanali situatë e kise, në prej gjakmarrjes, se kërkush nuk mundet me përballu. Tash 14 vjetë, që është vitin 2000. Historia tragjike e familjes së Marijës Qukaj dhe disa dhjetra familjeve të tjera të përfshira në fenomenin gjakmarrjes dhe ngujimit është një apel për reflektim për të gjithë shoqërinë shqiptare. Të nalet gjakmarrja, të nalen këtë mërzi si këna nama si të koftë kuj asan mikut, edhe për mërzi në Shqipnin tunë.
Por mbi të gjitha, apeli i familjes Qukaj dhe i familjeve të tjera që vuajnë plagën e gjakmarrjes së ngujimit i drejtohet strukturave shtetërore. Gjatë 20 viteve të fundit, përfaqësues të institucioneve më të rëndësishme si presidenca, qeveria, avokati i popullit dhe prokurori i përgjithshëm kanë ndërmarrë her pas here nisma për ndalimin e fenomenit të gjakmarrjes dhe atij të ngujimit, por rezultatet kanë qenë thuajse të papërfillshme, ndërkohë që shoqatat joqeveritare, komunitetet fetare dhe opinioni shoqëror vazhdojnë të apelojnë kundër kësaj plage të vjetër të shoqërisë shqiptare, por pamundur ta ndalojnë atë. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.